Jam i pasionum me i kqyrë rezultatet që gjithandej Kosovës, e po ja thom një detaj. Nuk besoj që ka tre gjonë, sa është Shala e Bajgorës, ku rezultatet e lëvizjes zgjedhjet e fundit 28 dhjetor kanë shku deri 80%. Për shembull, Melenica më kujtohet një vit para, në Shalë Bajgorës ka pas 80% mbështetje për lëvizje. Edhe Bajgora, 76, 78, gjithandej Shala Bajgorës e ka jep një mbështetje të jashtëzakonshme. Nuk po e zgjas ma shumë sepse teli i Sharkisë do me thonë ma tepër se na, por unë e di edhe një sen të fundit që shaljanët kur ta japin fjalën edhe t'ja qesin pikën, më rrotullu toka nuk ta lujnë. Kështu që le të vazhdojmë përpara me fitoret e reja. Faleminderit shumë.